Ky është Luan Braci, banor i fshatit Shkallnur në Durës. Edhe pas një vitin nga tërmeti tragjik i 26 nëntorit, në vazhdon të jetoj i vetëm në qader, pas i shtëpia e ti pësoj dëmtime të shumëta nga lëkundjet sizmike. Ja, avalina, buku, ja. Luan i thot se jetesa është bërë edhe më e vështirë, pas i nuk ka marrë as një ndihme nga ana e autoriteteve. Si mos më keqë, si kohë e vetë. Në, kur ka djelë nuk vërrijet brënda, se plasë deri kur i thonë, kur ka shi ose ftovët, ja, bën e grasi, kullon kjo, put pika ujti, bulta ujti. Dhe të djeli tha e të zemë mykë, më hajmë gjëve të thata, dhe gjë edhe nuk kemi asë pa punë, pa gjë. Pa të që kemi hajmë këshu. Bujnë e pare, kemi marë erdhen, në asodhen. Qështë atërë, s'kemi marrë asë si jelojnë dime. Shtëpia ku a i e të është klasifikuar me shkallë dëmtimi dësë dy, por Luan Braci shtonë se është e pamundur që ajo të regulohet me 2.5 milion lek të vjetra. I kemi dhe letrat aty që shpia se pa banuar për sërim dhe në kanë djerë këtë dësë dy shi për, për të pagjes. Ne si kemi përnuar ato, kemi bërë kërkes tjetër për druar dësë dy shi, a komës në kanarë komisioni institutit ndërtime me këto vënesës s'ma hamenja. Nuk I lodhur nga kushtet e vështira me të cilat po për dhe pritja i gjatë, Luani i ka humbur shpresat për rindërtimin e shtëpis. Ndërkohë nga në tjetër, bashkia thot se procesi rindërtimit po vazhdon me rritme të shpeta dhe se të gjitha objekte të dëmtuara do të nështrohen në rekonstruksionit.